I holle i gat dhe thojnë me ti m**thala khat. A bo flinja qitet ma zomaj dhe. Po dhe, a që di vje. Ta rok. Këje, me dur për da i band ka shto priti që ja nona jam mërzit që shje. Mirë fa një. A je mirë. Jetë të shkum puna po jetë arpi punës? Arpi punës e rëva dhe. A je me Ramazan? Po. Edhe najna me Ramazan. Apo vjen me neve me hongër të kjo tenda buk me neve? Jo, ka mosafir. Ki mosafir? Nga, i hol e i gat, kret i halakat. I hol e i gat, banone. Pësheshen e ka të lezeshë. Si pësheshe o probleme që... Unë jam të mua prish Ramazanin ku ku për mu. Nga... Kreti alakat. Para këtarit më sëllat, ko gjohë më sëllatarit dalë ju kur dush fur. Aha, si këtë shpetë, na. I holle i gatë dhe thojnë me ti më të alakat. Po së të më të më të më të më të më. Ku e dite, si e për me, o kështë i holle i gatë, të këti alakati, po këtë e më bërë, dhe më thonë, e kuptove, ani herë se kuptove, asë qka shkëgjeme, ani. Ja, shkë shkëgjeme, në e shkëgjeme, në e shkëgjeme, për të da. Je me Ramazana. Në më si taurit, jo për e taurit. Qka pregadit një jo për Ramazan, se kër e dina që jo e mani shumë, jeni shumë besimtar, se na, e jo hani e lezit edhe, qka e keni ushqimet që i keni tradicionale për Ramazan? Pasul, ja. Pasul? Ja, valaj, që të se dite? Friti se që ta ju veti edhe juve? Poqe. Ah, poqen po. Tjetër se në pasulin ja, po poqen po. Një anën, ja, ja, pasulin ja. A për familjen ti me e kam fjallin? Jo, kini pasulin, a. A që të diflija për syfer? Ja, a këshot, në doa kryqit. A bo flinja qitet ma zomaj dhe. Po dhe, a që di vje. Ta rok. Po shë ishte të tjesë të qëmë. Do me thonë jo, unë edhe pse kam Ramazani, kam volumin e zanit ma dhe kështë mu i me ma. Më lizu ka zajtë pafteta. Do me thonë, jo e keni kështo flija nuk qëti, po pite e pejta, qëti për Ramazani për të fërë mantije, lakënë. Që është lakënuri dhe pitja? Qa po dalim? Bordoje ka. Seriozisht? Unë e kom di që bortezës? Nisa i be. Seriozisht, për cilat ushqime të merë umja mas shumë të gjatë ditës? Mu, vetëm për cigare. Për cigare? Kështë sa të një nuaj dhe ka dhe dja? A kini që ka thë më vëtë ferati, e shoki me ngusht o cigarja. Si shka thonë se di, valahi. A cigare, mëj cigare, ti të kam shokë që drejnë me pare. Qysh? Edhe njera, e kënuna bashk? A cigare, mëj cigare, ti të kam shok që të bleme pare. Edhe? Dik ma vështira. Hajt. Dik ma vështira, ti mu gjindesh. Shok pat mirë se ti nuk gjeta. Qysh? Shok pat mirë se ti nuk gjeta. Se ona, falje minera. Po mje keqës jam cigare. Pure. Une jam dëmëdhët pure. Në më thafsh bure, jam si bure. A në më thafsh pure, ja, unë jam si bure. Për të që është burja? E di. Që mushet me uja. E di, o, që është jam bo, a jam bo shumë i trash? Së më të ndërë për se di, ja. Për parje ma, do një mu, a jam bo shumë i trash? Shka kim barë, ka e di? Zorë edhe pasë minja. Që të sërë? Shka kam? Shka kam? Po fulli, ma mbi. Allah, i dhe me shka alëzëm, me shpak. Me më, fila. Me më? Qka? Haj? Iku shkështë të shkabë? Da më batë rafë, më të më batë rafë, që për mëna ta banilitet. Jo, unë e kam zorë edhe pasu një vjam, mish, edhe gjonat me pësit i shka ki? Ta më njërës, baklov. Shka ki hongër from për si fër? Allah, is... Asë që i ti orez, më. Orez, orez, si fër, a? Orez, gjizë.
Orjes për shëfer. Oh, Allah, oh, Allah, atë mbani mirë. Jo, Allah. Seriozisht? Jo, e pse ti po thu që i dekry punën kështu po dogo se mu qu qëta i pi gjumit? A fleni të puna? Jo, a se krita punën, në katra, kushku shrejta pak. Oke. Okay. Do më thonë gjumit nuk pjo merë. Ja, ja. Në puna, të në smoka, po mëni me i punu Allah i dhe. Seriozisht? Kështu. Kadal, kadal, kadal. Mos të kështu që gatë e reja, mos të kështu se pi prish Ramazanin. Ja, pasi të qërë. Pi. Po shkojnë atë që tenda që të me hangër iftarë sot. Ja, be. Po kësë met, nëse do me arme neve, hajde se në erdhe dhe buka, e unë s'po muj vëllaj ma me prit iftarin, ma shumë. Ta bini një karosë, ka karosë. O, ma së ti me po moj. He, faleminderit që ishe pjesë një ona. Shumë atë juve. Se rastësht për zateti, për sajrë për takoj dy, për mush ta shumë energji. E di. E di, ku për di di. E ku li Valoj s'pe dhe, po nejse. Nejse, hajt. Hajt për t'alona kështë. Jo, s'kana. Okej, hajde. Përshëndesim. Përshëndesim, edhe juve.